Edhe del Megan Thee Stallion edhe kërcen në një sfond japonez. Është si gjysmë japonisht, gjysmë rap kënga. Nice. Dhe del ajo e veshur në një mënyrë jo japoneze, edhe del duke kërcyer me element të kulturës japoneze. Në Japoni askush nuk i është rruar për çfarë ka ndodhur. Imagjino sikur kjo të kishte ndodhur në Shqipëri, çfarë klithmash do kishte ndodhur që po vinë të na shkatrojnë kulturën, shteti pse nuk bën dot gjë, njerëzit pse nuk bën dot gjëra, sepse njerëzit mendojnë që janë entitled që dikush të ruajë kulturën përveç vetes vet. Nëse ti nuk ke kohë që të aktivizosh komunitetin tënd, të flasësh me fëmijët e tu për vlerat dhe kulturën që ke, do ta bëj dikush tjetër. Mund mos jesh ti, do ta bëj dikush tjetër. Ka qenë Capital T, ka bërë një video, ka pasur një këngë, ka videoklipin e një këngë me Thethin në background, domethënë, dhe ka hequr kryqin sipër, domethënë. Sepse ai është besimtar musliman vetë, domethënë, me autoritet e tij, arsyet e veta valla, e kupton, kapitati është besimtar musliman. E ka ndier të arsyeshme ai, domethënë, kush e di, kush i ka bërë sponsor ose audienca që ka, e ka ndier të arsyeshme që të heqë kryqin, domethënë, ta lej vetëm ashtu. Edhe ishte kjo e të gjithë këtyre kryqtarëve, domethënë që thoshin jo, po pse hoqi kryqin ky është turke, është arabe, merr lek nga ato, po mirë valla. Në rregull. Ai është turk, është arab. Okej. Bëhet një këngë, vër 4 kryqa. Me pse se bën vetë valla? Pse se bën vetë? Megatek bëhe mirë, bëhe vetë. Megateku na bën ai sponsor, na duhen ai çik. Po shumë herë përmendim këtë.